Prince Filip ishte njeriu që qëndronte fjalës, ishte mbështetja prapa njerëz prej monarkeve më të jashtëzakonshme që ka patur ndonjëherë Britania. Filip Mountbatten u takua me Elizabetën kur ishte një kadet i marinës. Në atë kohë, ajo ishte një princeshe drojtur. Ata u martuan në vitin 1947. Kur ajo u bë mbretëresh, ajo kishte shumë të vështirë të hiqte dorë nga karriera e tij detare, thot Philip Ide, autori i librit Princi i ri Filip. He'd been an extremely Ai kishte successful qenë një oficer marine jashtëzakonisht i suksesshëm dhe i vlerësuar në marinën britanike. Ai ishte zgjedhur për të bërë kreu i marinës dhe ju desh të ishte dorë nga kjo karrierë për të bërë violinë e dytë e gruas së tij. Ai ishte një karakter shumë mashkullor dhe nuk e kishte të lehtë të ecte gjithmonë dy hapa prapa mbretëreshës, siç e kërkonte protokolli. I pyetur në një intervistë se çfarë mendonte për rolin e tij, Princi Filip u përgjigj: "Nuk e mendoj ndonjëherë." Ai u rrit me një ndjenjë shumë të fortë detyre dhe kuptoi se detyra e tij ishte së pari dhe më e rëndësishme të mbështesë mbretëreshën në punën e saj. Kjo ishte në krye të listës së tij. Gjatë 7 dekadave, Princi Filip kaloi nëpër uljengritjet e familjes mbretërore, që ishte gjithmonë në vëmendjen e publikut, si në rastin e vdekjes së princeshës Diana në vitin 1997. Princi Filip ishte i njohur për sensin e tij të humorit me tone sarkazme, i cili i vinte në ndihmë sa herë që i duhet të largonte thumbat për rolin e tij si figurë dytësore. Ai tha në një rast se fjalimi i tij më i mirë ishte ai i vitit 1956, kur hapi lojrat olimpike me fjalët "I deklaroj të hapura lojrat olimpike të Melbourne-it." Shakat e tij ndonjëherë shkaktonin lëndime, por ai pati një efekt serioz dhe të qëndrueshëm ndaj monarkisë, duke nxitur atë të ndryshonte bashkë me kohën. Philip gjithmonë mbështeste idenë se monarkia duhet të evoluojë. Për shembull, ai ishte pro ides që kamerat ishin të pranishme gjatë kurorëzimit të mbretëreshës Elizabeth në vitin 1953. Ai nuk ishte konservator siç mund të mendohej. Përkundrazi, ai e shihte televizionin si e ardhmja dhe mendonte se njerëzit duhet të shihnin më shumë nga monarkia e tyre, thot historiani Matthew Glencross. Në vitin 2017, Princi Filip u tërhoq nga detyrat zyrtare mbretërore. Një vit më vonë, ai u përfshi në një aksident të rënd automobilistik, ndërsa po ngiste makinën pranë Sandringhamit në pronat e familjes mbretërore. Ai u pa në publik për herë të fundit në Korrik të vitit 2020 në kështjellën e Windsorit. Duke përmbushur rolet si bashkëshort dhe baba, efekti i princit Filip në një institucion 1200 vjeçar ishte se monarkia u bë më e hapur dhe më e afërt me popullin, një trashëgimi që ai e krijoi nga pozita e njeriu, i cili me protokoll duhet të qëndronte dy hapa pas mbretëreshës.